fshati Panaja mbetet një nga zonat më të haruara sa i takon investimeve, edhe pse vetëm 15 km larg Vlorës. Mungesa ujë të pishëm është shqetësimi kryesor i banorve. Uji vjen pak minuta dhe është i pakonsumueshëm. Ndërkohë i sjellësi nuk haron që muaj për muaj të sjell faturën e ujit. Ju vin faturat? Vin, po ujë s'ka. I paguani ju? Pagojmë gjitha. Herë vin, herë s'vin. Ko, kemi shumë vitën. As vetë se maj mëndë sa vjetë kemi pa ujë. Faturën e paguajmë 16.200 lek. Pa ujë, na bjen 10 minuta ujë në... Çdo ditë i bjen 10 minuta, apo jo i pishëm. E blejmë, kush ka makinë vetë e mbush vetë, kush s'ka, e blejmë. Probleme që kur ka fillu demokracia dhe imë sotë. Nuk kone e në rojës kështë 24 rruj. Shiko rrugët poshti, shiko që bëhet. Shiko që bëhet. Kësë këtër 30 vjetë nuk është vëndor pare. E, dhe pse i paguaj më dritë ujë s'ke. Banë shpitë pa ujë, jo më të rë. Banë jatë smajnë pa ujë, kjo njerë është merë. Për drejtorin e ujësillësit Vlorës, Shkëlqim Leskaj, banorët e Panajas paguajnë në bazë të konsumit, ndërsa furnizohen rreth 1 orë në ditë me ujë. Llogaritja e faturës afrofe është rreth 1320 lekë për çdo banor, që do të thotë për llogaritet rreth 20 metra kub në muaj. Kemi taksat vendore që është gjelbërim, pastrim dhe taksë ndërtese rreth 225 lekë. Kemi dhe për heqjen e ujëra të ndotura që është rreth 120 lekë. Kryeplaku i zonës, Jaho Aliu, pranon se problematika është mbartur në vite, por premtimet për projekte që do të zgjidhin situatën duken të parealizueshme. Faktikisht për problemin në ujë është një realitet që nuk mohohet. Në shtati Panajas ka 30 i vëmë për ujë. Por në është vënë tani para një viti, ka dalë fondi, dhe pritëm që të bëhet ujësjellësi i ri nga Nosela deri në Panaja, që furnizohet dhe Ushtima dhe kërkohet dhe Panaja. Dhe cëpërinë në me radhë gjitha. Kjo është një gjithë jetë fund saj votje, të i dheqare për shagatëna. Në bashkinë e Vlorës, drejtori urbanistikës, Jurgen Colaku, konfirmon eksistencën e një projekti që do të zgjidhë çështjen e furnizimit në ujë të pishëm, jo vetëm për Panajan, por për një sërf fshatrash. Është një projekt, është në fazë shqyrtimi, është i miratuar fondi prej 900 milion lekësh nga qeveria shqiptare. Ky projekt do të zgjidhë jo vetëm ujin e pishëm për zonën e Panajas, por do të zgjidhë për 15 fshatrat për njësinë Novosel, 12 fshatra më falë për njësinë Novosel dhe 3 fshatra për njësinë Qëndër. Prej 30 vitesh, banorve u shpremtuar ujësillës, i cili si pas bashkisë do të nisë shpejti. Ndërkohë, fshati ka mungesë të theksuar investimesh edhe në infrastrukturën rrugore.